Ato lojna që i bojnë mrena aty e mi qëllu në fotografi kush është tani këne krejt çka ju kanë dalë aty. Veç Ismail, veç Ismail Qemalit e kum qëllu. Do më thonë ata tjertë, ky i qëlloj ke unë si disha kush janë. Çka të Ismail? Kjellët, a, shumë interesant, ku me ndu që ku me përballu shumë ma vështirë, ose ku me pas vështirë me përballu atë gafë teme, po Që ato të si kisha po kurën e të Ismailit. Nuk tash me kërku falje, sepse dikush gabon e mundohet më nxjerr, jo, po jo, po jo, 100 emra në kry mu kanë sill, përveç Ismail Qemalit, that's it, that's done, edhe qash. Me ma qitë me kapuq, bacin, ja ho zemrën. Me njerë kështë, ama më qatë foto pa ato? Jo, unë kom, unë ashta veç kështu, adin më ka orë si Unë kom foto me Ismail Qemalin, kom foto me të. Me ju tregu ti qka. Edhe e po ta shti me një. Jo, Jo, e shumë problemi. E kom tregu që Ina në Instagram i shkrua thash, ku e Ku e kena foto? Gjetë këtë foto, bre? A, ma, ati është të gjuqi me në gjomë pa tjetëra, ama për një me konë interesant, po ide është që kur kom dalë, që unë edhe kur kom dalë, hala s'pe di që se kom njoftë Ismail Qemali. Edhe kur kom dalë, kur më kanë fluk si hiena, gresa vullneti, aaa, se ke njoftë Ismail Qemali, forja u konë me u bu, kush o vlla Ismail Qemali? Po, a vjen, like, senet bin pak ma vonë kanë njerë men, po. Hajt, kishë thonë Adrina Ismali, po Ismail Qemali, po shallaj. Për shembull, konkret. Ama, që kjo është ajo ndoshta që ti aty, për një me hupën kohë, hupë. Edhe jeni konë si grup, si ekip, kush po Numrin e telefonit nuk të kujtohet, i joti, mu me ma vetë nuk të kujtohet, është shumë interesant. është shumë interesant, veç një numër më ka mbetë në memorje, edhe ju betona që nuk për ju re. A për ndryshe kam një veti, që s'du shumë shkollë me kry për atë veti, po ja që e kam, me mbajt numrat të telefonit men. 50-60 numra i kam me ma shpejt e shkruj se me lyp. Po aty më renda veç numri i grus më kam në kujtje, sinqerisht e kam. Është presion i madhe dhe i harrën. As numri jam as kur që s'mu ka kujtu. As cigaret, se njerë na kanë pru këta një muj, mandej kur kum fillu prej buxhetit, kum dash me pi çfarë i kum pi jashtë. Po qysh me më kujtu çfarë i kum pi jashtë? Por zotë, Është shumë interesant që të fshihet një pjesë edhe do kongë që janë për shembull tash, që ngohen nuk të kujtohen, të kujtohen do kongë krejt ma herët. Ma herët. Po. Mu nuk më ka kujtu emrin i këngëtarit që e kum dash shumë, e kum gu se djali jam bardhi ngon si youtubera para 5-6 vjetë Teddy Swims, që është sot konga ma e ndëgjuar like mas Adele, Po, I lose control, like, edhe, më ka kujtu emni, deri sa e kum bo, është njoni bre, është i ka tatu në për kry, është qel, ka një mantil vesh, diçka, një spot, edhe ma kanë gjetë, ma kanë shu kangën. Like, really, po, mandej mu ka kujtu Teddy Swims. Nice. Unë po kam qef me bo na një kong me Anisën. Anisa, ku e ki mikrofonin? Shumë po kam qef me ndëgjua një. Farella, ti? Sepse e kom dëgjua dhe ma herët. Farellin, po kam qef me bo. Po.